kur rikthyem në studio për të vazhduar me diçka ende më të bukur. Kolega ime Elmedina është tani më në qarshin e vjetër të Shkupit, apo pikërisht në sheshin Skënderbeu ku po bëhet gati për koncert. Faktikisht është një koncert se çka kam pas sot në Shkup. Dhe se si është atmosfera atje, nuk e di, e kemi në lidhje direkt Elmedinën. Alo, përshëndetje Elmedina. Përshëndetje Gënd. Si je? Mirë, faleminderit, ju si jeni? Bukur shumë, bukur shumë. Atmosferë festive gjithande edhe kur është atmosfera festive. Gjithë ato shqiptare edhe ne jemi shumë bukur. A po na tregon se çfarë atmosfere është atje? Çka po përgatiten në qarshim? Fillimisht më lejo t'u uroj të gjithë atyre që po na shikojnë këtë fest. Atmosfera festive po mbi zotron gjithande në rrugët e Shkupit, ku qytetarët kanë vërshuar në të gjitha rrugët e qytetit, duke valuar me flamujt ku shezi për të arritur këtu. Ne ende po presim Dunën dhe Leonorën për të dalën në skem, por tani kemi disa që duan të na urojnë festën e flamurit. Tjetar. Pasi që e ke emrin flamur, si do të urosh të gjitha atyre që na shikojnë tani festën e flamurit? Urim me gjithë 28 nëntori, xhami shqiptar vane në banku janë, dhe ju uroj në natë të këndshme, të kalim këtu. Paska shumë njerëz Elmedina. Është e mbushur gjithë sheshi. Sheshi është gjysëm i mbushur. Pasi që ende nuk ka filluar koncerti, por po mbushet gjatë gjithë kohës, po vin njerëz. Elmedina, tregom kështu, nëra 6 është të thonë që kanë me performu Leonora Jakupi dhe Tuna. A ka dhe Tuna, po nëra 6 do të performojnë Leonora Jakupi dhe Tuna. Tani po i prisim që të vinë. Ende nuk kanë ardhur, domethënë. Ka zënë se si është koha jashtë pasi që jam 2 orë brenda këtu në studios, dia është ora shija, është ora shija, si është koha. Është ftohtë, mirë, po pavarësisht kohës shumë njerëz po vinë. A po bjen shija, ka të rreshura të shijut? Nuk ka të rreshura të shijut, vetëm është shumë ftohtë. Bukur shumë, Elmedina, të faleminderoj për zemërsisht për këtë lidhje direkte. Nëse nuk ka mbeti diçka tjetër për të shtuar, mundet më vonë të lidhemi prapë. Okej, do lidhemi prapë në rast se do vinë Leonora Jakupi dhe Tuna. Pa tjetër. Faleminderit shumë për transparencën. Dënde, dhe ndërgjojme prapë. Kjo është lidhja direkte me Shkupin. Shkupi është gjithandej, domethënë, po marshojmë me flamura kuqe, po e festojmë këtë fest, siç na ka jetë të gjithë neve shqiptarëve.